Ai më thotë mua që do të të vim të të marrë nga shtëpia dhe unë i them që o sikur t'i jap unë, se ti si jep shumë gjë makinës edhe i bi shumë gjatë rrugëve, sepse ai ka një Subaru të vitit 2000, diçka e tillë, si makinë mami, domethënë, sikur jemi prindër, ndërkohë që edhe që është gati e shkatruar, domethënë, Po ti çfarë si makinë, ndërkohë unë kam një Audi shumë të shkëlqyer le të re, falenderoj prindrit për muzim. Dhe thjesht nuk e di, nuk më pëlqen kjo pjesa, domethënë ty pinë atë makinë, Po thjesht pse kur e thua që të shoh dili me makinën veten. tënde kur ty të vjen turp tani që ti të dalësh me makinën e tij? Unë realisht kam dalë nga makinën time, kështu që domethënë gjithmonë daloj me makinën time, por nga kjo anë ndihem edhe i përdorur, sepse duke e lunë makinën stërkos, duke e çuar unë në shtëpi, jo duke ardhur te shtëpia ime, jo duke çuar në shkollë, që se studioj në të vendin, në të njëjtin vend bashk, jo duke dalë për drek diku edhe unë jam ai që i hapo prap makinës, pra më ndihem pak se i përdorur, sepse tek e fundit unë jam duke bërë shoferin dhe duhet jetë krejt e E kundërta. Duhet të jesh the Po, princess passenger. në.